Jusjellim në pak minuta e situatën e kursit të këmbimit valutor. Jemi në javën që ndan korrikun nga gushti për të kuptuar se si po e mbyllim korrikun dhe se si do ta nisim gushtin e sa do të shërbejnë këto muaj vere për të rikthyer në një balancë, ndoshta kursin e këmbimit me monedhën europiane euro. Ndajm një bisedë me kolegun Mario Brakaj për ta nisur më njëherë me pyetje në këtë fillim jave. Mario, si këmbehet një euro me sa lekë? Euro këmbet mesatarisht me 100.32 lek, si pas kursit të përditësuar mes ditën e sot me nga Banka e Shqipërisë, është niveli më i ullët i regjistruar për muajin korrik, por i ngjashëm edhe me atë të muajit qershor. Banka e Shqipërisë se justifikon me faktin që po kemi prurjet shumëta valutore dhe bashkë me euron për shkak metodologjisë kursit këmbimit, sot kemi dollarin që këmbet mesatarisht me 92 lek, pashtu dhe valutet e tjera poundi, franga zvicerane, cilat janë shblerësuar me 0.2% në raport në fundjavën e shkuar mesatarisht. Megjithatë, edhe pse euro sot këmbehet me 100.32 lek mesatarisht, është në rënje nga ditë më parë, apo jo? Përsëri referuar kursit këmbimit sipas Bankës së Shqipërisë. Po, dhe mjafton të kujtojmë Denisa që ndonse nuk ka kaluar ende muaji i 7 i vitit, paktën dhënat nga Banka e Shqipërisë referuar atyre që raportojnë rreth 550 agjensitë këmbimit valutor, por edhe 11 bankat e nivelit 2, ne kemi shënuar një rekord për sa i përket eurove të këmbyera në treg. Jemi në shifrën e 6.8 miliard eurove të këmbyera në lek dhe anasjelltas, një rekord i cili nuk ka ndodhur kurrë më parë. Mjafton për ta kuptuar shkallën e lartë të sasisë eurove të këmbyera në Shqipëri, të themi që në vitet 2019-20, 2021, madje edhe në vitin 2022, shifra prej 6.8 miliard eurosh nuk ishte as për të 12 muaj dhe jo më në 7 muaj. Kemi të i kaluar edhe vitin e shkuar ku patëm rreth 14 miliard euro të këmbyera në tregun e këmbimit valutor, prandaj dhe le të themi jemi në këto nivele me euron që në shitje ka rënë edhe poshtë niveleve të 100 lekëve. Krahasimin e bëjmë gjithë një me të njëtën periud të një viti më parë, ku ka qënë euro në këmbim me lekun të paktën në verën e 2023-shit? Po nëse do t'i referoheshim sërish 29 korriku të një viti më parë, pra nëse do të mernim njëjtin kurs dhe të njëjtën metodologji si një vit më parë, duhet themi fakt që jemi në të njëjtat nivele, ndryshe nga viti i shkuar, ajo që ka ndodhur këtë vit, patëm një rënje më të butë të euro, sepse vitin e shkuar patëm në prill, maj dhe veçanërisht në qershor dhe korrik një rënje me 10-12%, po duket sikur euro këtë vit e nisi me 105-106 lekë mesatarisht kursin e këmbimit dhe sot është në nivelet e 100.32, maksimalisht ka shkuar edhe në nivelin e 100 lekëve. Pra krahasuar me një vit më parë jemi pothuajse në të njëjtat nivele, po nëse do të ktheheshim vetëm pak pas në kohë, ndoshta në vitin 2022 apo në 2021, rënja për llogaritet me 19 lekë apo se nëse do ta përkthenim me një shkallë përqindje nga 15 deri në 17% në raport me 2022-shin korrikun apo vitet e tjera, sigurisht që shkalla e rënjes bëhet edhe më e fortë pastaj. Ka patur përfitues nga kjo situatë, Mario? Po, ka pasur kryesisht qeverinë përfituese më të madhe, e cila për shkak të sasisë lartë borxhit jashtëm në valutë, pjesa më e madhe 56% e borxhit jashtëm që Shqipëria ka aktualisht është në valutë dhe rrjedhimisht është si një qytetar i cili do të kishte kredin për ta paguar në euro me të ardhurat në lekë, edhe në këtë rast qeveria i ka të ardhurat në lekë, kështu që rrjedhimisht për shkak të kursit këmbimit i bie që të paguajë më pak si në principal, pra drejt për drejt për borxhin, por edhe për interesat e borxhit. Gjithashtu kemi edhe importet, cilat për shkak zvlerësimit të kursit këmbimit janë rrjedhimisht disi më të lira. Nga ana tjetër, ti pyete për ata që fitojnë, por kemi edhe humbës që në këtë rast do të ishin eksportuesit në kaun e kundërt me importuesit, por gjithashtu edhe qytetarët shqiptar, veçanërisht ata që presin para nga emigrantët të afërmit. Apo ata që paguajnë në euro. Ose ata që paguen në euro dhe rrjedhimisht shpenzimet i kanë në lek, kështu që automatikisht do të humbasin. Ata që kanë kredi në euro, por të ardhurat i kanë lek, rrjedhimisht janë fitues, por e kundërta ndodh me ata që kanë kredi në lek, por të ardhurat i kanë në euro, kështu që i bie që të paguen për kostin e tyre të kredisë nga 10-12% më shumë. Dakor, ne kemi folur edhe me shifra konkrete se sa milion turistë kanë vizituar Shqipërinë të paktën në 6 muajorin e parë, sepse deri aty kemi shifrat nga janari deri në qershor, po mbyllim korrikun me euro në thuajse 100 lekë her mbi dhe her 9 100 lekë, kemi shkuar edhe në kuotën e 99 lekëve. Çfarë do të presim në gurë, sepse ideja është që kthehen emigrantët, ata që gjatë gjithë vitit transferojnë para në Shqipëri, por tani vinë edhe vetë për të shpenzuar këtu,
Presim edhe të tjerë turist. Synimi është 14 milion, edhe pse jemi të paktën deri në qershor në 4.5 milion. Fakti që vinë emigrantët, fakti që vinë edhe turistë të huaj, paguajnë në valutë, në euro, sjellin ndërkohë valutë euro pranë familjeve të tyre. Çfarë do thotë? Mund kemi një kapërcim të euros mbi 100 lekë? Po mund të ndodhë ajo që Banka e Shqipërisë është përgatitur që të ndodhë, pra të ketë ndoshta një shvlerësim më tej të kursit të këmbimit, prandaj edhe Banka e Shqipërisë për muajin gusht ka përllogaritur që të ndërhyjë plot 4 herë në kursin e këmbimit valutor, pra të tërheqë euro nga kursi i këmbimit me qëllim që të ruajë ato ekuilibrat, por këtu ka një problem madhor, të paktën për herë të parë i cituar nga guvernatori Seko u pranua që Banka e Shqipërisë vetëm javën parë gjendet në një situatë të sikletshme, kështu e përshkroi ai situatën bazuar edhe tek gjetjet e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Kursi i këmbimit që deri më sot ka qenë kryesisht në avantazh, ne gjithmonë kemi parë në kaun e le themi një zhvlerësimi të valutës europiane dhe forcimit të lekut, pra si një fenomen negativ, por në fakt mund të ndodhë e kundërta. Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka e Shqipërisë kanë arritur në një pikë ku i thonë qeverisë që situata në tregun e këmbimit valutor mund të ndryshojë shpejt nëse nuk ndërhyhet me të tjera politika. Deuroizimi ishte, le themi, një ndër politikat që guvernatori Seiko solli në vëmendje dhe ne vërtet sot presim më shumë valutë huaj, presim më shumë turist, presim më shumë hyrje nga emigrantët, por në vimësi kjo situatë mund të ndryshojë dhe nga avantazhet kthehet në disavantazh dhe në një problem të madh si për qeverinë, për bizneset, por edhe për qytetarët. Ndërkohë bizneset, sidomos ato që e kanë aktivitetin e tyre të lidhur me turizmin, po ndodh i njëjti fenomen si një vit më parë që tashmë gjithçka po e ofrojnë në lek? Po kryesisht vazhdohet që të ofrojnë shërbimet paktën ato në akomodim për shkak se përgjithsisht bëhet prenotimin në platformat në Airbnb ose në Booking, kështu që do duhet që të përzihet përgjithsisht le të themi tuajt kanë ose euron ose dollarin, por edhe pjesa e shërbimeve në gastronomi, në restorante përgjithsisht përdoret valuta, vetëm se ajo që ka ndodhur, ajo që kemi raportuar është përgjithsisht në jug të vendit, parsi atje kemi edhe pjesën më të madhe të përqendrimit turistëve tuaj për shkak edhe të zhvlerësimit të kursit të këmbimit. Sigurisht që pranohet pagesa në euro, por kursi i këmbimit shkon sigurisht më poshtë se sa ai që Banka e Shqipërisë raporton dhe rrjedhimisht edhe çmimet janë rritur. Pra, bizneset po bëjnë një lloj rritje të çmimeve për të amortizuar efektet e kursit të këmbimit dhe nga ana tjetër vetë kursin e këmbimit, pra nëse në një exchange, në një bank niveli 2, sot me 100 euro mund të marrësh 10.000 lek, nëse ke 100 euro në bizneset në jug të vendit dhe jo vetëm, maksimalisht mund të marrësh nga 93 deri në 95.000 lek. Pra kemi le të themi një humbje në të dy katët për turistët e huaj që vinë përgjithsisht në jug. Dakor, do të shohim zyrtarisht se si do të mbyllet pas 2 ditësh korriku dhe për të parë edhe trendin për gjatë gushtit. Mario, faleminderit.